Komandanti po urdhëron ushtarët serb për një aksion tjetër kundër shqiptarëve. Unë jam vasha zemlja. I da niko ne okrene glavu. Brishte! E këtë për përsërit disa herë. Por kjo është vetëm një skenë e filmit Shok, gjirimet e të cilit po bëhen në Mitrovicë. Gjithë terreni është vetëm Mitrovica tuneli parë, si një qytet i lanën shumë pas dore nga gjithë kush dhe gjithë shka. Ky film është duke u realizuar nga qendra kinematografike e Kosovës së bashku me produksionin Eagle Eye Media LTD nga Anglia. So myself and Jamie, the director. Unë dhe regjisori kemi punuar 5 vjet në Ballkan. Nga miqtë tanë këtu kemi dëgjuar histori interesante për luftën e fundit, kështu që ja ku jemi këtu, duke punuar. Shok është filmimetrazhi të shkurtër që bazohet në ngjarje të vërtitë dhe që vjen me skenarin e regji të Jamie Donahue. Rolin kryesor ka aktori Sunay Raça. Është një rol i një komandanti të një grupacioni paramilitar të famkeq Tigrat, luaj komandantin. Është një rol interesant i shkurtër në një film të shkurtër, po mjaft dinamik. Pjesë e personazheve janë edhe aktorët Melihate Qena, Aurita Agashi e Astrid Kabashi. Filmi pritet të shfaqet për publikun në fund të muajit dhjetor.